Serbia dhe Rusia nuk janë e njëjta gjë. Kjo, fatkeqësisht, është një fakt i dhëmshëm dhe një rrezik. Ne e kemi aneksuar Kosovën, ne dhe komunitetin ndërkombëtar. E kemi marrë nga Serbia. Kush e bëri tjetër pos neve? A e njëm Kosovën? Mushi me ditë kush e ka thonë si deklaratë. Milenkovici, prezidenti i Kroacisë, nuk po du me akuzu qeverinë për këtë sen, që se të ke fundit shtetë sovranë në Kroacia, po ajo që ka përmëdhimet është ajo aleonca fiktive Albin Kurti që ka pasdosh me bo, thejke, të furta i kotë që tu, thejke, të Alban Dudushi o konë, përmdo këtë që pesha, u mënova me lypë një YouTube se gjitha. Oshtë koha, thejke, shqiptartë, kroatë edhe bulgartë, edhe Sarajeva, se dhe me kjo republika, se përska me bo aleoncen balkanike. Për momentin, Kroacia shkoj me Bulgari këna met, i shalla i kalzën dikush Bulgari që përdojnë me bo aleons me juve. A mon i menë gjatë kampionosit botënur, s'ke shepse me hinë Facebook, i flamojve të Kroacis, në ka fut kë, pejgjës e sfushës një anina për të mirë. Kënë Kosovë një dit, i bo një do vizita që atëherë, e të pritën një me Martin Berisha, a është ambasador në Kroaci, po i nëzant me struj, baca Martin, nuk po ka kohë mu marë me ljubim atje edhe me ndërtu aleancën e Albin Kurtit, e me gjasa dhe Albin Kurtit, që ta shtë këmë e ka struj, e s'pë interesën mo aleancët balkanike. Ty arësët në zyre, këthejmi të tema, që aty përfuni zyre e tona është një farë, përfuni zyre është një zyre, ku aplikojnë për green card, plotësht, non stop. Bile i thash, dikuj që kesh me të dhe shakam hi dhe të dhe mu me hi me mushë të. Thash me veti, këta njerëz, a nuk e din vloka në kanë kryeministër, se në qësi moment të dobësi, se patë dhe lumiri djetha kanë apliku, jo kanë apliku, jenë largu për i Kosovës në 2022-ën, 55.000 veta, dikun që ato i bike, në ditë kanë janë 135 për shdo ditë ishin ikë, me vizat punës, plus ka janë ikë kështu. Unë këta njerëz, i kisha nëllë, ja kisha lëshu vëdë të Albin Kurtit, kërë këshin po ka në kanë kryeministër këta, se ka mundësi që ka paskohë po harrojna. A qohet njeri më shku pej Kosovës, me lonë dërë këtë shëhreti këtu, e këtë lidert për mosave globale, e me t'jamësuj më shku në Gjermani, të një njeri pa pikë karizme si që Shulci. Lëshama vëdë në Albinit të parën. Në bazët e teknikës e pa të mësu që kur rezistencat lidhën paralel, tensioni është konstant. Për shembull 220 volt. Në 220 volt është edhe ky poçi elektrik këtu, edhe ajo nxemësia atje në skaj. Mirpo poçi elektrik e ka rezistencën e vogël, 440 ohma, shkon shumë rrym edhe ndriçon. Ndërkaq nxemësia e ka rezistencën e madhe, si bojleri, aty shkon më pak rrym. Faktorët ndërkombëtar dojnë stabilitet, tension konstant. Nëse ka rezistencë shumë, qojnë pak rrymë. Nëse ki pak rezistencë, qojnë shumë rrymë. A u pëtëni, në Beograd shohin shumë rezistencë, aty një qojnë pak rrymë. Të na shohin pak rezistencë, na qojnë shumë rrymë. Me bo me tortë rezistencëja ka të zeroja, bot kurshlus, lidhje shkurt, edhe të asdrisin. A u pëtëni? Qa? Njëri nga në qëtë video, për shemë dhe kësha bo të obligushme në për familje, mbromje, se dita gotë për në bjenë disponimi. Ngojnë ashtë të mbromje, edhe që që kena që ato aplikacionet për mullargu për i Kosovës, tojna nuk ka shansë në mullargu për i këtujt, sa për sheshë falideri mjallë për i gojës për qëtë. Jo veç këtë. Vazhdimisht, jam i bindën që një numëri njerëzve, se qëto e posh e kërqit e gëzën azejme, një numëri njerëzve në të Albinit të jam i bindën masturbojnë me së të video. Nuk është e mund shme ndryshe, ka të cilën me boshe e shto, zdi që a këshkru që aty në Twitter, di që ka në gënim ledhë një mendë, me kështu që a pëthot Albini, në shumë atjetër një që ka me bëjlera një? Lopatat e rotorit të generatorit në B2 janë coptuar për shkak se shtypja e ovullit në vend që tjetë 120 bar si pas specifikacionit ka qenë 90 bar. Edhe ovulli ka qenë me lakshti më të madhe edhe i ka coptu lëpatat e vjetruara, të cilët kanë ra dhe kanë dëmtu kondenzatorin. Nuk ka ra pro menaxhmenti, po ka ra turbina. A qohet njeri me lonë këto në më shku në azil dikonë? Sa i përket filterave,
Cili kryeministë të fulmë këtu, hajt. Me instalu filterat, po kur kanë shkuat aty. Ti vetë t'ia di fjalën kryeministit të Italisë. Duhet një Meloni, as zhvat ajo. Po dy lidhje si kape me elektra ajo. E ju si keni bo as filterat, as bojlera. Po, ja, a i rishi Sunak i Britanisë, për të din qëtë zene. Nuk po filtera, pa bojlera. Langa, langa, i diçka të fulë për Wall Street që tje. Qërë njërin, gjeni. Pasha zotë është rrët me ngua, që të tema kur për ti re, mirë, ka një, ndëqish njërë veç me të shtrenë ka usë, që aty me thonë, shëja zonin krejt, e me thonë, fëmijëve largoj për dhome, se ka me ngua Albin Kurtin që të, kur shena zil me këtu, po, që të ka elojnë pak në asgjohë, se si shindik 50.000. Në fakt, mi ngu që tësë dhëtë me metë kërkush këto, për që marë 50.000, këto 500.000 vjetë dhëtë me ikë për këti venë, kërënin kryminisën të qurë për bëjlera, që shumë ato dhe një me bakër, di shkarë shumë ato që ato? Që temen gjemi. Cili e ka diametrin qerek milimetri, prodhot pra në këtë fabrikë, dhe më pastaj 25 fije të këtila, për dridhen bëhen bashkë, dhe shëndrohen në një tel të bakrit, i cili e ka prerjen tërthore. Po, gjithë, Bajdeni të dinë qëtë zanë, hërt. Aj, Bajdeni, ka vësillës pja, o zgatë hapë këtë dorë, nësë nuk pishe, ku janë, bëllë. Kë vigilet, briljant, impret i hull, të nxeh elektrën. Makinat e Simensit Gjerman, Ramushi kështë zdim. Ngec asgjë prodhimeve të njëjta në bashkinë. Që gjithë në shtangë që a i zanë, së ka merë frim njoni që aty. Dhe me këtë që janë kam njën këta vesh mu, Zotim, që shokon në i farmim, që ja qëtë që një tegull për funi, qëtë njëllë, që të mushna dhe pak, mushna dhe pak. Kë tipi e ka elektrën, do më thonë, e këta militantat, si që thashtë edhe më heres, për përmeni që atë fjallin e ndytë, kërë një këtë të i full, është cikur me një, të zonë, na këna posë kryministër Bojar Bukushin, i cili kishë mujtë njëti në sen me dalë, me thonë qëre. Kanceri, që aty ku është imuniteti ma i dobën, që atë organizm ku ka ma pak imunitet, që lizat kancerogjene dhe përtojnë ma shpejt. Aty ku është imuniteti ma i fort, që lizat kancerogjene nuk mund më dhe përtu. Bashkësia ndërkomtare, e shek shtu Kosovën në Zërbinë. Dhe më thonë, se cili profesion, kish mujtë më dalë dhe më folë, që shtu me raste ilustrative, teknike, bazat e elektros. E përmeni libën ku i kam su, e edhe ma tutje ka në venin ton fmi të moshës 40 vjeqarë, se jo veç fmi, që fascinohen me një njëri i cili dele dhe ja fut kët informata teknike të bojlerit, spojlerit, televe të bakrit, sa fije i ka telet, sa tela i kanë fije të bakrit, qysh përqohet rryma, qka bën zemja, qka bën poqi, qka bën bibi poqi, qka ka, qka s'ka, kishin më thonë levizjave të vendosje. Okej, okay, nëse flasim me gjuhën e lulërakës, a monument luli, nuk onë te për personi rëndësishëm, si për ke po kër jesë mund, doktori do këtë njëri majë rëndësishëm dyja, si që në është është manejës dhe me po, kërë dhe shërë shërë dhush, kuku që kjo e këta krytë onën tjetër. Lulëraka që atërë kërë kërë nërë Covid-i që dhe i kënë dyja kritike, i kena që ato dyja kritike në kënë dy vjetë. U patë shëndru, po duket që Kosova është fut në javë të saja kritike. Janë dy probleme që i kina para vetës. Është plani franko-gjerman, është asociacioni, respektivisht statuti i asociacionit, i cili sot u prezentu në Swiss Diamond. Kryeministri Kurti është ka zhvillon një luftë brendshme me vetën. Nuk po mundet me ditë as vetë saktësisht se në qëfar qëndrimi është momentalisht, ku është, a është pro-amerikan, a është anti-amerikan, a është dikun mes. E kjo ma nej përshkakton konfuzion total të mbështetësit e ti më të ngusht. Javën e kalume, keni kakofoni e modhe. Nuk e dishin këta servil të Albinit që janë rrjetet sociale, a du të me shajt Ameriken, a du të me lavdu Ameriken, a janë që ta shte qeveria në përputhja me Ameriken, a du të me shajt veqes Kobarin, a dhe Shëlletin. Se për Lejçakun s'ponanin forcë Slovak. Ata po thojnë. Tash, gjatë gjithë këtu në kohëve, posa qërish në 2-3 vitet e fundit, Albin Kurti në raport me Amerikën i ka ndryshu shumë qëndrime. Këtu për du më dalin në fund përmbartë një raport që kena botu në gazete nacionale ambasadori i Kosovës në Washington. Njoni për diplomatve matë pjekun që e ka Kosova. Ilir Dugolle ka që një letër, një raport në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ku deklaron fjalë për fjalëshëm. Thot,
raport Nikociri ka sjellje tejet ma brutale ndaj nesh se sa Prishtina mundet me imagjinu. Po tash Albini çka menon? Ai kena na raportet e këqija me Amerikën për momentin, as i kena raportet e këqija me Amerikën. Ai shkojnë vetëm në fol? A do të dëgjoni Amerikën apo prishme me Amerikën? Au tan nuk ndodhin këto gjëra. Kuptoni, nuk kena na kështu raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç e përshkruani ju, sikur se gjyshi me nipin. Unë nuk e di kush po ja lezon, se besoj që i kanë lëzuar vet e po mendoni kështu. Edhe një herë, asë një veprimi joni nuk e ka befasuar, asë një gjyshi me nipin. Tha, nuk e di kush po ja lezon, se raport, koli me të kurimit, ka ma që hapët kështu, e ma një ketë vetë vendu, se që shtu fëllëshin. Kur shkojnë studio, ketë e ka një harë, që thujnë të e po këta, pritë vesh të këqyri se tha, nuk me di tha kush pja u ledzën që të raportet me Ameriken. Okej. Okay. Bisedë telefonike me Martin McDowell, drejtar i zyres për qeshtit e Evropës Jugëlindore në Departamentin e Shtetit. Që Albin, kush përna i ledzën? Raporti ambasadorit Dugoldë, që ja qënë ministrisë punëve të jashtme dhe i kalzën që apëthojnë Amerikanët për Albinin, se këpë poget menon që raportet tona me shtetet tjera, nuk janë raporte bilaterale, po a janë të mira të këqija raportet, këy mënon që këy përcakton janë të mira. Nëse këy thotë janë të mira, kjo s'ka lidhje sa thotë Amerika. Në anën tjetër, Amerika çu çka thotë? Për ne është gjithmonë e pakanshme kur do detyrohemi amerikani po fol. McDowell, drejtor për Ballkan. Është gjithmonë e pakanshme kur detyrohemi të bëjmë prononcime publike, por pas përsëritjes së qëndrimeve në raste të shumta, gjatë takimeve dypalëshe dhe përshtypjes që këshillat tona nuk po merren parasysh, jemi të detyruar që të njëjtën ta themi edhe publikisht. Pas komunikimeve që kemi pasur në vazhdimsi, konsiderojmë që reagimet tona nuk janë befasi për askënd. Kur mesazhet private nuk kryjnë punë, atëherë po detyrohemi që gjërat i themi publikisht. Po thot zyrtari i lartë amerikan, kur mesazhet tona private nuk po kryjnë punë, detyrohemi që këto mi thonë publikisht. Fjalia tjetër është: qëndrimi ynë është që vendimet e fundit qeverisë, vetëm sa i ngrisin tensionet, kemi konsideruar që është tejet e rëndësishme të ofrohet më shumë kohë për zbatimin e vendimeve, si ai për targat, dhe në këtë mënyrë të jepet më shumë hapësirë për pjekjeve të lajçak në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Fakti që tani po kemi zhvillime të tilla dhe tensionim, jo vetëm që po merr kohë nga përpjekjet qendrore, por është edhe frustrues. Sipas nesh, zbatimi i vendimit për targat nuk është çështje urgjente, por ditë që ka mundur të priste, besojmë që ka pasur hapësirë për të shtyrë implementimin si që është kërkuar, veçanërisht në dritën e propozimit franko-gjerman. Për fat e keq, me ngritjen e tensioneve, që të theksi, për fat e keq, me ngritjen e tensioneve po vjet në rrezik edhe jeta ushtarëve tonë, si kur ka një përshtypje në Prishtinë, nuk po thojmë në Albin, po thonë zyrtari nalt amerikan, si kur ka një përshtypje në Prishtinë, që për çdo telashe, ushtarët ton do të jenë aty për t'ju nxjerrë nga gjendja krijuar. Zhvillimet e fundit po vënë në rrezik jetën e njerëzve dhe kjo për ne është shqetësuese. Pra kjo është e para. E dyta, raporti i ambasadorit. Për gjatë këtij viti, ambasada ka vepruar me kufizime të shumta, përderisa mund të ketë ndonjë ambasadë tjetër në RKS që ka funksionuar në nivel të njëjtë stafit, vështirë të ketë rast tjetër ku shkrihen në një vend në mbështetja në një diplomat të vetëm. Vesh një ambasador, vesh një diplomat e kena në Amerikë, do në Kosova, në vendin kyç, në shtetin aleat kryesor, e ka fik kaldane, veç e lirë dugullin. Pas ta vendur, me trajtim nga shtetin Nikociri që është largë më brutal se sa mund të perceptohet në kryeqendër. Pra, në rrafshin real, ju në botin virtualet Albinit, në rafshin praktik, konkret, raportet tona me Amerikën janë këtu. Që kjo ke, që ka tha ambasadori, kjo pjesa tjetër, që ka i ka thonë ambasadorit, diplomati, zyrtari, lartë Amerikan, që është përgjec për Balkonin. Pra ideja është se raportet tona me aleatin tonë kryesor, e cili në kontekstin aktual përfaqësohet nga Escobari dhe Qollet, Derek Qollet, janë në nivelin më të ulët të mundshëm. Nëse dy shtete komunikojnë këtë formë njëna tjetrën, kur zyrtari më i lartë përgjegjës për Ballkanin i drejtohet ambasadorit ton në Amerikë, thotë
po i rrezikon një ushtar ton, edhe po i thot, ju jeni ka menoni që për çdo avantur të juin, na ishti në ushtar ton, atje me luftu në amen të juj, po thot, mos e merë një të mirë qenë këto. E, ky ju një shama dhe herësat vetën e fundit? A do të dëgjoni Amerikën, apo prishme më Amerikën, a u tënë. A u tënë. Nuk ndodhin këto qëra. Jo, qëvarë. Kuptoni, nuk kena në kështu raport me shtetet e bashkuat Amerikës, si që përshkruni jo, sikur se gjyshi me nipin. Edhe matë këshia se ka qenë. Nuk është puna sikur gjyshi me nipin, sepse është e vërtet, para si më ardhë Albinin në qeveri, kër i kemi pas kryeministra tjerë, që këta aktivistat edhe militant menojshin që janë servile dhe lojal te i masën dhe Amerikës, ka mundësi që ka ekzistu që kërë raporti gjyshi me nipin, ose, do më thonë, një superfuqi, se për një menë është të tepër të do më thonë, alianca jonë me Amerikën. Ma që fa alianca jonë me Amerikën? Najna kriju për i shtetë bashkumë të Amerikës, shyqyrë për mënej, halo konsiderohet që kjo demokracia liberale, social-demokrati, është modeli ma i mirë, drejtate njeriut, jetojna në kushtet paqës, pra që kjo raport indersil, në mes një superfuqie edhe një shtetit sa po bom, ka qenë i tillë. Albin Kurti prej fillimit ka pas skepticizm për shto, pra ndaj sët është kakofonik, është konfuz, hem nuk e ngën, hem thot së përprishmi, hem merë raporte gjdo dit prej Washingtoni që raportet po përketsohen. Po Albini i vërtet, para si me marë pushtetin, pak ma nëryshe me nëjke. Me thonë prej përvojës të folë që shtu me njerë, nuk me nëj që shqiptarë të dojnë Amerikanë. Pas Amerikës. Në lëvak! Me nëj që shqiptarë të masë... Që të pas do kësherit mi, kur në lëjë dhe në uda. Ja, unë e së me nëj që shqiptarë të dojnë. Do me thonë nuk ka folë për shqiptarë si për individ. Shqiptari. Nuk e dojnë Amerikën. Pas shumë e kanë një farë angë të mundësis, praktisis nga Amerika sa që dojnë. Vazhdo. Është paramendoje një fëmi në plazhë që ka 3 vjetë edhe... Keq api mungan që tu është edhe një fije të kashtës në gujë që tu e më të shtreqë atë. Edhe fëmija kur hupë në plazhë, nuk menon që ka hupë aj, po që e kalon nonë. A, bolë mirë e ki. Onë këti praktikë. Që Argentina grashdoni atë. Na kena... Ta njerëz... Po, instikti aj pjotë. Nuk është paralel neve Amerikë. Nuk është që e dojnë. Po tu ka mos pranalen, nuk është pej tashnis. Që kjo momenti, kërë vatën lidhë me protestu, si zdo ishën me lona shumë thasin, më zhjetë president, edhe një farë muhabeti, për përveç që soj është edhe njën carat, kërë futët Albini pak si i përhanë që ashtu, ka pas edhe ato, se më thonë, kjo për Amerika një ka që të situatat komplikume të rurore, nuk e din vetë, që të kjo vetë o ka full, dhe më thonë, kërë përvull për shqiptart, këtë shqiptar të ka parashe veç mendimin e vetë, se në fakt nuk e donë Amerikën. Në fakt, i tutët Amerikës. Pra, që tu, Albini e definon vetë vetën. Këtë të pjesë tira, kur Albini full për Amerikën, janë kalkulime elektorale, politike, balonci furcov. E vetë mja herë, kur Albini të regon të qartë që ka Albini menon për Amerikën, është që kjo kur thëtë, shqiptartë nuk e dojnë Amerikën, shqiptarët i tutën Amerikës, së kërë a i fmi janë plazhë atje, e Albini është qështu. Nuk po thëmë që nuk e dënë Amerikën qa pëdi, për arsye hemisfere, se s'ka kur gjoki me përëndimin e planetit tunë. Përëndimi, bërë përëndimi është qështë i perspektive, nëse është të është përëndim, është ku atje është diçka tjetër përëndim, si do qoftë, që tu kur full kë, është i full zeri ti i brendshëm. Po nuk po mundet më thonë une, po thotë shqiptartë. Tash, kur o bo kryeministër, se qëtu është para si mu bo kryeministër, kur o bo kryeministër, o detyru minru, se ka dhe plët video tjera, si vëdhon plët interneti është me video, si që kemi dhonë e tjera, kur gjo, kjo ka luftën vetë me vete, o ka luftën me video të veta, o ka luftën me qëndrimet e veta, para dite, mas dite e takon lejqaku në dark, edhe i thot, po, në mëngjes kur qoti shë shqiptartë, plët anë e në manej, fillon me morë zemër, thot, jo, s'kena pranu asociacion, në kësha me shonë diçka Evropën, manej, e levdon Evropën, pra është një varë përpelitjet brendshme që nuk po arrinë më dalë për i saj. Qështë ka pason një herë, bile, qërë, po dalë pak për i temës,
Po, që kjo qka është ka bën Albini që tashte, po ma qënë modhin, ose mas mire ka përshkru prap vetën kë, me një farë interviste, ma përmenin, vazhdimisht me zë Allah ju hek t'ju, që e kom pas morë me kërë një herë, një farë e pat kë një fjalim, e pat një tubim në zirët e 2019-ës, e ka pas tubimin në Vranjevc, edhe u mërëm vesh fëllshëm në t'ku me këta. Me njëri tjetër, në duglim që atje në Amazon, as gjyqtirën, një farveni, në Dragodan vrishin vetë vendusja, e dhe tham, a pe bojnë intervjisin finali me Albinin, përshkojnë për marrë me kërë Albinin, në hype e në kërë, nëjse keni po, kejtë keni po, atë farsene, edhe a i thët, ty e prungë me kërë, fëllke për forcat e ponit, që thëjke baroni Münchhausen, është një personaj, një figur, fiction është, në literaturën gjermane, i cili sharrën në balt dhe në fund, edhe mundohet me nxirr veten pi balt. Që qërë thëjke? A ke po ato gulqimet këndër korupcionit që i kohet? A ne që sa mirë kena kalu me njën i tjetërin. Ato po mduke në mu si kur aja dinaj, baroni Münchhausen, i cili përpichet që të dal nga balt e moqollit të tërhesh veten për flokësh. Aktualisht Albini o ka mundohet saksisht me bo këtë gjo. E ka kopë vetën qëtu, jo ka mënuhet me nëzirë prej baltës. Këto kom të i fulë për korupcion. Kena fulë edhe në emisionet të tjera, Boll Martinin që e ka qanina, Boll Liburnin me ato kushërit e veta që e ka pas, dajtët e zakti që e ka pas, po për shtetin, nëse dojna me bo shtetë, nëse dojna me funksionu si shtetë, dhe më thonë, nuk mundesh me thonë, unë jam i mirë me menagju parën publike nëse je i mirë, if, amok nej e shkardhej se cilën sen. Dhe me thonë, shteti është balancë. Shteti nuk është veç kursimi parës publike, mi majtë atë në bankë. Shteti nuk është veç disiplina më shku titit me i nëzyrë edhe me këqyrë kush hini, kur hini dhe kur dulë. Shteti është tepër ma kompleks se që kaqë. Shteti është raport në ndërkombëtar. E aftësit e ti për me bo qëtë gjo, janë zero. Dhe me thonë, aktualisht janë zero. Që dy vjetë i kanë fitu zgjedhjet, me 14 shkurt, me një mandat plebishitar, me një mandat si kur kërkush me parë se këta. Vjosa dhe Albini, që të ishin se cili shtetë në dy jetë ja u kolla këmi me pasqësi. Fajn, është votu, që ka thonë ai, e ka votu votën, i ka votu zgjedhjet, po qeverisin. Po ku jena që tashte? Pra të kthemi te tema kyçe e ditarit sëndshëm. Ku jemi që tashte? Aktualisht, njësiti i propagandës dhe vizit vëtë vendosje, sa her folin për asociacionin, e kemi një statut që të që e ka bo një organizat gjermone, kthemi të kjo. Mirë po, kur dojnë me nxirë vetën pi baltës, për asociacionin, dhojnë, na i natu i bo, i natu i bartë pasojat e të kalumës. Le të themi 2008-2019, se de facto Albini kryeministër është pej 2019-ës, kur i kanë fitu zjetë herën e parë, 2021-ës nuk e kanë shumë mo që 2 vite, po që 3 vite na i natu i kalu në përdur të Albinit. E tash, te asociacioni dyqysh, mujna dhe më dhonë, okej, okay, ja u kalon durë, ata tjertë. Mirë po, plani franko-gjerman është krye këput merit ose përgjëdësi, varsisht që është dojna me këqyrë, e kësoj qeverije, e Albin Kurtit, plani franko-gjerman para Albinit edhe Vjosës nuk ka egzistu. Në kohën e Hashës, teza kryesore, tema kryesore, koncepti kryesor për zgjidhjen e mosmarrveshjeve tona me Serbi, ka qenë korrigjimi kufive. Nuk ka pas plan franko-gjerman. Që ky plan franko-gjerman, që në fillim Albini e ka pranuar, shumë veç pak? Pra ta kanë refuzuar planin. Ata kanë refuzuar këtë propozit. Dhe tash i bëjnë këto drama që nuk duhet të shëndrohen në tragedi për ta maskuar refuzimin. Ajo çfarë ne kemi thënë, është që në kuadrë të propozimit, le të vazhdojmë të quajmë franko-gjerman, por a i ka mbështetjen edhe të Bruxellit edhe të Washingtonit, ne kemi parë si hap në drejtimin e duhur me qenë sa aty konceptet, nocionet që përdoren janë vlera. Pra,
Kjo edhe nuk po distancohet prej këtij plani. Kjo po thot, idet që prezentohen aty, janë vlera, edhe kjo thot, Serbia s'me pranën. Çka mujna me thonë, me besim plot, që kjo pra gjithashtu po e pranën, që kjo plan o gatu, o thur, o ndërtu, gjatë mandatit ti, me krye gjeniu në diplomacisë edhe të negociatave, Besnik Bislimin. Ai ka qenë baba i, si më thonë, i negocimit me palën serbe. Ai e pranon edhe botnisht, veç është edhe gjeni, kështu, edhe de jure dhe de facto. Pra, çka thot plani franco-gjerman? Qysh është e mundshme, dikush më dalë edhe më thonë, plani franco-gjerman është shumë i mirë, Serbia s'pe pranon se po tutet pejtina, e asociacioni s'ban. Nuk mund është, si më thonë, është e pa mundshme, me na mashtru tonëve non-stop. Ti mund është një ka një me na mashtru tonëve, po ju gjithve non-stop. Plani franco-gjerman, pika fundit e planit franco-gjerman, pika 10 e planit franco-gjerman, thot, duhet mu zbatu marveshjet e kalume. Marveshjet e kalume, thale i qaku, mas asoj dorkës të famshme në buke zemra që shtirë të Zanzibari vetë vendusjes, kur ul me Albinin, tha, u pajtu me Albin Kurtin, mu zbatu të gjitha marveshjet e kalume. Kur flasin për marveshjet e kalume, është vesh një marveshje kalume që kyme nën që nuk duhet me kalu. Është marveshja për themelimin e asociacionit. Publikisht dhe ledherran, e patëm e nacionali, publikisht, sy botës, thush që ata s'kan këshiltar, thush që ata s'kan ekipe që analizojnë të sene, dhe ledhe thot, ploni franco-gjerman është i mirë, asociacioni nuk bën se ka dek, e ka mi gjukata kushtetuse, rran, neni par i vendimi gjukatës kushtetuse, për asociacionin, nuk është që thot asociacioni nuk ban, e thot saktësisht kundërtën. Neni par i vendimit të gjykatës kushtetuese thot asociacioni duhet të themelohet si vjen. Pra, gjykata kushtetuese nuk e ka anulua asociacionin. Gjykata kushtetuese atë marrveshjen e 2015-s mes Isa Mustafës dhe Vučićit që është bën në Bruxelles, e ka marrë dhe e ka trajtuar që e kanë çuar gjykatë kushtetuese, edhe ka thonë cilat pjesë qasoj marveshje, kishin me cenu kushtetutën e Kosovës, pra ndaj duhet mu revidu, duhet mu eliminu për i draftit. Edhe, në këtë frym gjukata kushtetuese vendosët themelojeni qështu asociacionin. Ky del, si mas doburimeve që i komune, në ambasadat ndryshme, disa për i tyre dhe i kanë thonë Albinit. Sa her ka full, kjo ka thonë, o dek asociacionin se ka kalu testin e gjukatës kushtetuese, me frazat thot apo të bukra që t'inglojnë bukur, që e këzoni dhe këta tjerë shkojnë banjo edhe ilshojnë ato edhe kryin, dhe më thonë, dikush prej ambasadorve i ka thonë, hej, na dina me ledzu vendimin e gjukatës kushtetuese. Muni me po dhe këtu, në ekran tash që a thot, ne një pari këti vendimi. Ti mund është me mashtru Hisamedinin, mund është Egzonin, Arjanitin, mund është me Manxhukën. Në fakt si mashtrën, po janë totalisht një influencën tone. Dhe më thonë, ata kanë qef më konë të mashtru në piteje. Për nuk mund është State Departmentin me mashtru. Nuk mund është me mashtru kancelarin e Gjermanis me 1 milion këshiltar që ta analizën se së dhe në letër. Ky hiç se ka gojle. Del publikisht thot, ja se ka kalu testin, s'kena pse këthemi. Mirë po. Pra po thëm, o ka mënohet me nëzirë vetën prej loqit. Sepse, në ndërku, pra, le ta definuim edhe njëherë, plani franco-gjerman, bani men ju që komentonin e për rjetët sociale, sepse ju dojmë këtë sana, sepse duhet mu përgjigj ndaj propagandës. Sa ma shumë të genjejnë ata, qaq ma shumë duhet mu përgjigj na, edhe që kjo duhet më konë na, kur përthom na publiku, na që s'kena interesa direkt për kësoj qeverie, na që s'fitujmë pozita publike për kësoj qeverie, na që s'morëm të ndira për kësoj qeverie, na që nuk tutmi për kësoj qeverie, na duhet me ndërtu të regimin për bolë të në. Ploni franco-gjerman, pika 10 e plonit franco-gjerman, thot, duhet mu zbatu të gjitha marveshjet e arritura. Ky thot që ploni franco-gjerman është i mirë, edhe thot që është bazë duhen. Pra, edhe pse është aty, marveshje të të mu zbatu, na ton e dim na që kanë qujnë me marveshje, veç një marveshje, asociacioni. Edhe pse na ton e dim, në marveshjen e Bruxellit për targa, Besnik Bislimi, e pra nën, marveshje të të mu zbatu. Këta dalin edhe thojnë, nuk po munët Albini, se ja kini lonë pun të keqë,
Po na se na ja lan pun të keq. Pse s'e boni planin franco-gjerman të mirë? Leti asociacionin. Po planin franco-gjerman. Po saktësisht aty fshihet djalli. Te ai planin franco-gjerman. Edhe të përpjekja ti, si baroni, me nxjerr veten për floksh prej Lloçit. Që çka ka bë Albini kohë të fundit. Hajt lëshoma deklaratën e fundit që e pat në Swiss pas takimit me Lajçakun. Pasi që Kosova u shpall multietnike, tash po insistohet në një asociacion një etnik. Nuk e duron kushtetueshmëria e Republikës Kosovës asociacionin një etnik. Ne mund të diskutojmë e duhet të diskutojmë në forume të ndryshme, në takime të panumërta me akter nga më të ndryshmit, mirë po kushtetueshmëria e Republikës Kosovës dhe pavarësia e shtetit tonë që u shpall para gati 15 vjetëve nuk duron asociacion një etnik. Që sa një interesant, ta shokaj konvenën ka pak karakteri multietnik i Kosovës për më mbrojt pej asociacionit një etnik. Dhe më thonë, që 15 vjetë këta bojnë thirje që Kosova është shteti shqiptarve edhe ju kena dhonë kompetenca te për ta minoritarve, tash për më dalë pej Baltës, po thot, kushtetueshmëria jon nuk e dërën karakterin një etnik të asociacionit. Po, nuk është e rastësishme kjo që ka po thot. Sepse për ndryshe, kjo tha, na du të me diskutu me akter ndryshëm. Besnik Bislimi ka pason se gjeta që atë vedo e gjojnë ndërku, ka pason unë e dhonë dërheqje vesh nëse diskutohet nga qeveria për asociacionin. Ta shio që po diskutohet për asociacionin, o ka diskutohet vesh për asociacionin. Dhe më thonë, nuk ka asociacionin njona pi temave të pushtetit. Asociacionin është alfa dhe omega, e para dhe e fundit, tema vetme që o ka diskutohet në këtë pushtet, për cilin ka pasdosh me kollë Kosovën. Po, qka është interesant? Pra, nuk po thot Albini, e nuk po thot Bislimi, që kështë zgonë aja, dhe ke zgonë e lezi, vjen mërtezi. Pra, që po thot Albini është, se kom fillu dhe nuk ka pak me full, si kërë këta. Që po thot kjo është, nuk e dërën njetnik. Kjo ke apeli hapun të aktert në ndërkomtar, modifiko ma pak asociacionin se ta pranoj veç më zmale monotnik, veç më zmale njetnik. Edhe Gjermoni, që dhe dojnë Amerikoni, Gjermoni edhe Francizi, ka thonë që veç a dënë ti, se on e ta modifikoj qysh ka thonë a e shta samuni i madhë në Prizren, ja vizatej që aty në zalë, tha që ka që ta i vogël me koka, tha që tha pëta rritë pak, ja rritë kënë zalë samunin edhe këta, te kanë bo asociacionin shumë etnik, dogri. Friedrich Herbert Stiftung, okej, okay, organizot Gjermone, e cila e ka themelu, e ka, si më thonë, e ka nis një draft, që sot dje e ka prezentu në Swiss, i cili quhet Association of Municipalities in the Republic of Kosovo, in which the Kosovo Serb community is in the majority. Edhe u gjetë formula, edhe tash nuk tut mi mo, nuk është një etnik, se këta po thojnë, asociacioni komunave të Republikës e Kosovës, në të cilat komuniteti serbër shumic. E voilà. Edhe, tash kjo, Albinin e nëzirë pak për Lloçit. Qare, ndërgjezin e ti nuk janë nëzirë. Tash këta njësiti për propagandë, kom ju dasht ka pak mi morë këthesën, po me ajo që ka kemi posët, lëshoma pomin e kuvendit të Swissit? What we are doing on a regular basis, ja ty dhe Gjermonis t'i kam lidhë, kej qëta njerës e do, vesh për një entertainment. You have to take it out. If it's not, you have to say it's monoethnic. Pse nuk është para pa me pas vendet gajtë. Por rënupësja. Për shqiptarët dhe pa kica tjera që jetoj në komunat ku kasët. Dhe përse të është që di, dhe më thonë, një fondacioni tjera. Dhe më thonë, edhe burri Albulines ko ka konë, që të hera parë që s'ka shojt me nëmë, dhe më thonë. Pej që... Do të ishte dhe është amirë. Ti trajtoni gjitha marveshit që... Për kruj banur, për kruj banur, gjysën i ka shojt me non. Po, u sjellë mirë me këta. Qka është që kjo? Është hapi drejt pranimit e asociacionit.
ku është djalli këtu, ku fshihet? Qërininët. Domethënë, si mas ti drafti, që kjo statuti, e kom thonë 1 milion herë, dikush ka ishin normal panduri, këta që ka ishin Bosnia, këta ishin bobot si Bosna, të isha, o djem, njerë du të mu bo statuti, ma një mu bo si Bosna. Se nuk ka asociacion pa statut. Për herë të parë, u publiku statuti drafti. Edhe i herë po thëmë, Gjermoni nuk e bë draftin për me bëj gore. Dhe me thonë, që kjo draft, nuk ka mu këthy më mropa. Ja ka mu në nëshkru që kjo draft. E ka mu bo që kjo statut, ja Albinin luft me një dyje, me gjasë që të shtegun një etnik, e kanë zbëllu. Që që a thëtë të? The composition of the council will reflect the ethnic diversity of the participating municipalities and the respect, bla, bla, bla. Dhe me thonë, këshili, se asociacioni ka me pas këshillin e vet, ka me pas bordin e vet, edhe ka me pas trupat e veta. Në kuadër tyre trupave, tash e kanë vendos që komunat me shumicë serbe, si që është Gračanica, Shtërpca, Zubin Potoku, Leposavici, Mitrovica, Veriut, në këtë këto komuna serbe, Klokote, Gjithandej, dhe më thonë, këtë komuna nuk janë 100% serbe. Pra, ka diversitet, ka Goran, ka Rëm, ka shqiptar, e tash, për me shpëtu Albinin me fityr prej pretendimeve ti që se lejon asociacionin, kanë thonë, po, na ka dalë ka dole, ta përgadisëm ty një draft, që ka me të pëlqy, edhe ki me dole dhe mi u thonë, për më doke që pesha. Ne shpëtuam Kosovën nga bosnizimi, sepse, tash maj nuk është asociacion një etnik, sepse, the council of the association, dhe më thonë, këshili i asociacionit thotë, përbërja a këshillit do ta reflektoj diversitetin etnik të komunave që morin pjesë aty. Pra, në këshill, në bërd, shumë kish trupa, dhe më thonë e ka asamblen, në asamble, do të ketë pjesë morin, se me gjithë që kjo asambleja do të ketë një 30 vene, pitu në një asë dy të nëshqiptarve që kujkeni në zëdërim e një qëtu, mani e kanë këshillin, mani e kanë bërdin. Në të gjitha këtu, si që po shini në këtë prezentim këtu, ta zonë, board i asociacionit, the association slash community will have a board composed of 7 members voted by the assembly from among the mayors and residents of the participating municipalities. The composition of the board will reflect the ethnic diversity of the participating municipalities and respect of constitutional blah, blah, blah. Pra, këtu ja kanë bo venin, mishti edhe dhe pjestar të pakicave, po kjo nuk ka kurfar roli në fakt në asociacion, sëpse vendimet e asociacionit meren me shumicë votave, pra nuk e kanë atë karakterin e kuvendit Kosovës me që i thojnë atë shumicën e dyfisht. Ku për me ndryshu kushtetutën e, na duhet përves shumicës, le themi, të 120 deputetve, kërkot edhe shumica e minoritarve, pra është një shumicë e dyfisht për me ndryshu ligje edhe kushtetutet që mundet mi prek të drejtat e minoritarve, për me rujt karakterin multietnik të shtetit. Në këtë rast, që kjo ndryshim, që kjo risi, që u prezentu në Hotel Prishtin, nuk është bo mi fuqizu shqiptarët dhe të komuna. Kjo është bo për me apështu ftyrën Albin Kurtit që mi thonë po asociacionit. Edhe njëherë, në kushte normale, kërkush të mundet me fajsu Albin Kurtin për asociacionin. Dhe më thonë, o ka një proces, ka fillu në momentin që Kosova është fut në biseda teknike me Beogradin, fillim jo në konë qytashtu. Pasaj është një marveshje 2013, pasaj është një marveshje 2015, konstant Albin Kurti me kësi gaz në dorë, ju asoje, ju kësoje, o zgjedhë një musë, unë e se loë, o unë e nali bosnizimin, o unë e nali këto, avash, avash, ka fillu me këty. Anë është kësaj, si që thashtë dhe maherët, Albini edhe nëse nuk ka përgjithsi për asociacionin, përgjithsia ati është për planin franko-gjerman. Unë i personalisht, na që i na servilt në ndërkomtarve, servilt stabilitetit edhe një farë koordinimi me bashkësin ndërkomtare, na u pranohet, më thonë, ma mirë që kjo planin franko-gjerman, se sa luft me Serbin, sepse spaku me një plan, i cili nuk është perfekt, nuk ka njuhje, nuk ka ullë që nuk e bë, nuk ka njuhje nga 5 venet. Po me gjitha të, është një avancim, le themi, një fazë ma e minjën e status quo-së.
si mas prapo e përsëris. Shumë njerëzve që kumë nejtë me ta që janë diplomat, ata thujë që garonca ndërkombëtarëve ndaj kësaj qeverie është Kosova kom u bë pjesë mas aprovimit të plani, do të bëhet pjesë e secilës organizat kur Rusia nuk ka veto. Fine. Ma mirë se çtu. Do më thonë këto 5 ABS pajtojnë që nuk e bllokojnë Kosovën. Gjithashtu, në atë planin franko-gjerman, Serbia garanton që nuk e bllokon Kosovën në procese. Gjithashtu, Serbia merë përsi për përgjithsin që raportet me Kosovën, ndonë se nuk janë raportet në mes, dhe më thonë, nuk ka njohje reciproke, në planin franko-gjerman, pika parë nëse zgaboj ashtë aty, raportit mes Kosovës dhe Serbis bazohet në kartën e kombëve të bashkume që në raportin të rështi. Pra është një farë workaround, është një rrotull, dhe më thonë. Që është tipike me pasbo Abdullah Huti, Ramush Haradina, Jashim Thaçi, Isa Mustafa, pra një plan që këta të tjerë të këshin bo. E në akretëve i këshin bëdonë, huh, së është planin me i mirë në botë, po pi grahëm. Po Albin Kurti ka bo këta. Ky që non stop, ka dole e ka pështy se cili njëri, jo që ka pranun kësi sanësh, po që ka folë dhe për shtetin multietnik. Tash i njëti njëri del thët, nuk e pranojmë asociacionin se karakteri jo nuk, i shtetit tu nuk e pranon, se na shtet multietnik. Pra, për me mbroj tash një san tjetër, ki përpranon karakterin multietnik shtetit Kosovës. Po qëfar bashkimi me Shqipni, po qëfar heqet kufinit në vërmic e me qitë mërdare. Pra, paka shumë, kjo është situata më fundit në rafshin e marveshjes, e urej fjallën finale, më tut, marveshjes rafës me Serbin, para se me kalu të rjetët sociale, të ushtria e Albinit në rjetët sociale, prapo përsëris kanë hjek keq. I kësha, si më konë si Albini ja rriti me ditjet, nëse ka jep se ju ka ra që t'javë, herë të shenë pranër, ma se pranës dishin as vetë që me thonë, se Albini po i lenë, e ka një shkathësi, si më thonë, me të shtinë grotsk, edhe ma njëna vetë me dalë, me thonë, se vetë po është i kujdeshëm, Besniku këta janë matë pa kujdeshëm, si do qofë, para se me dalë të ekranë, atje ku i kena mi komentu disa ngjarje, kësha do është mi falendru së pënzërt, vazhdojnë me konë njëjtët, vazhdojnë me konë matë mirët, birra më reja, kafe pa vinë, edhe pia natural, që është prodhimi Frutex, që janë, këtë dy janë prodhime vendore, shumë mirë, atë kanë shme, kjo është një espresso, kalujem të studio tjetër.